Përshëndetje të gjithë miqtë e mi. Sonde në këtë podcast unë kam nderin të kem një emër të nderuar, profesor doktor Artan Fugën. Mirëmbrëma, profesor. Mirëmbrëma, është kënaqësi për mua foni të jem këtu me ty. Për të respektin që kam edhe për tërë atë që di për aktivitetin tonë. Me profesor Fugën kemi dhe një lidhje tjetër. Ka qenë tutori të mësime. Po, se paska në master. Po. Unë të falenderoj dhe një herë kështu publikisht për atë, edhe për të tjera të tjera. Ka qenë detyra ime. Sot të kam ftuar për diçka që nuk besoj se e ke hasur ose ta kanë bërë pyetjen në vende të tjera. Sot do të flasim për nocionin kohë dhe ç'është koha, si e përdorim dhe si na ha ajo. Është shumë interesante. Sigurisht s'ma ka bërë njëri këtë pyetje dhe nuk është e rasti që s'ma ka bërë, sepse në mediat masive generaliste, sigurisht këto tema hapen shumë pak pothuajse fare. Unë kam patur fatin të përkthej një libër i cili thotë 4.000 javët. Menaxhimi i kohës për vdekatarët. Shumë interesante. Dhe nga jo mora shtys pse mos ta zhvillojmë më tepër këtë, sepse ta provojmë. 4.000 javë, jo me të qeshur, po pa të qeshur, aq është jeta mesatare, rreth 80 vjet. Çfarë i bën në jetës? Harxhim. Mua më pëlqen kjo, nuk e kam ditur këtë titull, po 4.000 javë më pëlqen shumë se ka tentuar ta segmentoj kohën më poshtë edhe më hollësishëm se sa viti. Dhe është pikërisht kjo kohë që është sekonda, që është minuta, që është ora, që është dita, që njeriu nuk është mësuar shumë ta jetoj të plot. Dhe këtu është një filozof që mua më ka impresionuar gjithmonë, sepse kam një lidhje në çik të veçantë me të, pak dramatike, Jean-Paul Sartre, i cili thotë kështu: njeriu është i ndërtuar në atë mënyrë që gjithmonë është ose përpara të tanishmes, pra kohës që jeton, ose mbas. Asnjëherë në kohën e tanishme. Nuk jetojmë çastin. Pra nuk jetojmë sekondën, nuk jetojmë atë që e quajmë minutë, po unë them nuk jetojmë dhe atë që quhet javë. Pse? E kemi mendjen përpara. Çfarë do bëjmë këtë vit? Çfarë do bëjmë këtë sezon? Çfarë do bëjmë këtë muaj? Kjo është e mirë? Ajo është e mirë, pse? Sepse siç e ka formuluar ndoshta nga të parët në filozofinë evropiane Aristoteli, njeriu është qenie me qëllim, e qëllimt. Çdo të thotë qëllim, do të thotë që të vendosësh objektiva përpara. Përpara teje, të shkosh drejt një fundi. Dhe sa më i Zotit jesh që ato objektiva të cilat kanë të bëjnë me të ardhmen të jenë sakta, aq më shumë njeriu është i suksesshëm. Por vendosja e qëllimeve ka një, si thua, një anë pastaj ta themi negative, cila është nuk të lejon në çastin e caktuar. Nuk kupton çastin. Nuk të lejon ta shijosh, nuk të lejon të. Ka qenë një president i madh francez, filozof, mendimtar, François Mitterrand. François Mitterrand mbas të 70-tave thoshte: unë kam mësuar ta ndaloj kohën. Pse? Sepse nuk kam më kohë. Dhe si e ndaloj kohën, përpiqem psikologjikisht të qëndroj te çasti ku jam, ta shijoj deri në fund. Dhe në momentin kur unë jam në tanishmen, koha rrjedh më ngadalë. Në një farë mënyre bëhet shumë, si thua, viskoze dhe nuk t'i në përduar. Unë shpeshherë i them bashkëshortes time, se ajo shpeshherë më thonë, është edhe natyre gruas si çik, që thotë, shiko, javën tjetër mendojmë të bëj këtë. Të lutem, jemi sot. Ta mbyllim këtë që kemi. Jemi sot, jemi këtu për gjëra që nuk janë domosdoshmërisht që
që duhet të parashikohen, mos i parashikojmë. Ne mendojmë atë ditë, ne jemi këtu, po ham këtë portokalle. Më lejo të përqendrohem te kjo portokalle që po qëroj. Më lejo të shijoj këtë mish puli që po ha, këtë gotë vere që kam. Dhe në filozofitë e mëdha, për shumë filozofitë e mëdha hindu, aty i mirë, sikurse unë, përjetësia qëndron tek e tanishmja. Kush është, cili do qoftë ai që arrin të përqendroj tërë psiqikën e tij, tërë fokusin e shpirtit të tij tek e tanishmja, ai ka përjetësinë. Thonë që hyjnoria është te çasti. Ato që themen e mindfulness, të jetojmë me ndërgjegje atë çast që bëjmë. Kjo është një nga terapitë që ne bëjmë. Absolutisht. Këtu qëndrojmë te kjo dhe me këtë përpiqem mes klientëve të mi t'u shpjegoj dhe të jetojnë të tashmen. Shumë e rëndësishme. Profesor, ora na ha jetën tonë. Unë kështu mendoj, psikologjikisht. Ne jemi drejt një stresi të vazhdueshëm që kërkush nuk flet për orën, se sa ne jemi të kronometruar në 6 do jem në takim, në 7 atje, në orën 8 do bëj këtë, në orën. Kjo na ka futur në një ritëm të jashtëzakonshëm. Unë mendoj që si do ishim para orë, po mos kishim orë si do ishim. Do ishim mirë, do ishim keq. Njëherë, ora në kuptimin tim, unë të kërkoj një ndjesë për të thënë që tema që hedh për diskutim është shumë e rëndësishme, ka të bëjë me edukatën e jetës, ka të bëjë me ato gjëra të rëndësishme që njeriu nga njëherë nuk i vlerëson, që është, si thua, jetëgjatësia e tij psikologjike. Dhe mua filozofia më ka bërë të mendoj që koha dhe jetëgjatësia dhe zgjatja e kohës është një çështje psikologjike. Për çfarë arsye? Sepse që nga Kanti sidomos, por po të kthehemi në filozofinë e lashtë greke, mund të gjejmë shenja të këtij arsyetimi. Kanti thotë që ç'është koha? Koha është një raport midis kujtesës, të tanishmës dhe qëllimit që vën njeriu për të ardhmen. Jashtë ndërgjegjes njeriu kohë nuk ka. Nuk ka vetëm hapësirë. Koha është pikërisht kjo lidhje brenda ndërgjegjes midis kujtesës, të tanishmës dhe asaj që do vi. Bashkimi i të tre atyre që quajnë dimensionet kohës në një. Dhe këtë ka mundësi ta bëj vetëm ndërgjegja njerëzore. Absolutisht askush tjetër. Në një farë mënyre e bëjnë edhe qenie që i quajmë kafsh, por në një perspektivë tjetër. Tani, pse të kërkoj ndjes? Sepse kjo që ti po thua tani, sikurse e ndjen ti, e ndjen edhe unë. Në këto orë do filloj leksioni, në këto orë kam një takim në një studio televizive, në këto orë më pret Zoti Ilia, në këtë tjetër kam një konsultime të radhë. Po ka një pjesë të popullsisë shqiptare që këtë stres nuk e ka fare. Dhe mua më duket që ne jetojmë në një shoqëri ku ka 2 grupe njerëzish në pole të ndryshme. Është poli të cilën ora e ha, pse se i jep stresin dhe nuk e lejon dot të ketë mundësinë e të qëndruarit në thonjza rehat, pra të përqëndrohet në qetësinë e vet, të ketë një kohë që quhet kohë bosh, për të reflektuar, për të menduar, për të shijuar qartë edhe me tërë atë, si të thuash, kënaqësinë që ta jep momenti i cili nuk të bën presion se mbas gjysmore do jesh në një vend tjetër, po është një pjesë e popullsisë e cila s'e ka këtë shqetësim. Dhe ky quhet postmoderniteti, bashkimi i të gjithë njerëzve që në raport me orën kanë 2 pozicione të ndryshme. Kjo është e sotmja. Pse e them këtë? Unë e kam ndjerë këtë. Për shembull, unë jetoj një pjesë kohës time, gjithnjë më tepër jetoj në Durrës. Pikërisht për të ikur këtij stresit të Tiranës, të kohës, të momentit, të çastit, vi këtu për të punuar dhe pastaj largohem. Ç'është popullsia në Durrës? Dhe e kam fjalën për një popullsi e cila jeton në zonën e plazhit, ku është një qytet më vete. Një pjesë e madhe atyre njerëzve jetojnë në këtë mënyrë, i japin shtëpitë me qira 3 muaj apo 4 muaj, marrin të ardhurat të caktuara dhe pjesën tjetër të kohës nuk e kanë
të kronometruar me orë. Dhe ata jetojnë në një ritëm tjetër nga ritmi im. Aq shumë sa mua më duket vetja i çmendur në raport me qetësinë e tyre, me atë të themi ngadalësinë në raport me vratimin tim, por janë qenie më të buta, qenie më dashamirëse me njeriu, qenie të cilët kanë kohë të dëgjojnë, njerëz që kanë kohë të dëgjojnë, kanë vëmendjen, kanë një arsyetim të ngadalt, por ama e shijojnë atë dominon xhelozin, kafen që pinë, se kanë mendjen tek ajo që çfarë do t'i silli çasti, kanë një lloj fataliteti. Këtë situatë e kam parë kur përpara disa vitesh kam shkuar edhe në burgje, në kuadrin e një studimi, ku kam shkuar në dhoma izolimi, ku kam intervistuar dhe bashkëbiseduar me të dënuar që kanë bërë krime të rënda dhe që kanë qenë dënuar nga 15-20 vjet. E njëjta situatë, pse ata janë paqtuar me orën, janë paqtuar me kohën, e kanë humbur sensin e orës. Dhe çka kanë parë tek ata? Ato që e vëre sociologjia dhe filozofia perëndimore prej shumë vitesh, njeriu i vetmuar është qenia që të lidh me Zotin, eremiti. Pse? Sa ai s'ka kohë. Meditimi që bëjnë ndut. Ai ka meditimin, ai si thuash, e shijon potencën e shpirtit njerëzor në maksimum. Ti e di shumë mirë, mbretërit kur kishin betejë, ku shkonin? Shkonin te eremiti. Qa ishte orakulli? Ishte një njeri që jetonte veç. Pse? Kishte luciditetin. Pse luciditeti? Kush e bën njeriu? Çfarë e bën njeriu të mbasi ndriçimin e arsyes vet? E bën qëllimi, interesi. Dhe ora është interesi. Është i përkthyer te interesi, te qëllimi, tek marrëdhënia me tjetrin, tek ritmi në kohë për të arritur suksesin. Dhe kjo e bën njeriu që çfarë? I zvoglon mundësinë e meditimit për të kapur të vërtetën. E vërteta është që unë duhet të shkoj atje. Dhe ky qëllim e drejton njeriu, është thelbi njerëzor, por ky thelb njerëzor i jep dhe atë që quhet mëkat, që do të thotë i jep dhe ndëshkimin në thonjza. Tani ne jemi në një shoqëri ku kanë ndodhur disa ndryshime në raport me 30-35 vjet përpara, të cilat e kanë bërë orën kështu kontradiktore. Pse? Kush ka qenë në kohët moderne? Ora, nga ka qenë? Ka qenë ora për të vajtur në uzinë. Ora e fabrikës. Ka filozofë shumë të njohur, si për shembull Michel Foucault, i cili e ka studiuar këtë, po jo vetëm ai, edhe autorë të tjerë, Erving Goffman e Terminal nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, kanë studiuar që ritmi i industrisë ka bërë të domosdoshme që njerëzit të bëjnë që të koincidojnë kontaktet e tyre. Dhe ora në zonën urbane është pikërisht instrumenti që bën që njerëzit të takohen bashkë duke koinciduar takimet e tyre. Pse? Sepse në qoftë në shoqëritë rurale, unë punoj me kaun tim tokën. Unë punoj tokën, s'kam lidhje me faktin që ti komshiu im në arën tënde, fillon ta punosh gjysmore me vonesë. Kurse kur shkojmë dhe ndërtohet industria, që nga shekulli 18, 19 e 20 me radhë, ne do të shkojmë të gjithë punëtorët në të njëjtin orar, do punoj tornoja në të njëjtën kohë, do punoj zinxhiri i tërë, si të thuash, mekanizmi të detajeve që përndryshe nuk bëhet. Dhe këtu fillon ajo që ora bëhet stresuese. Dhe kur themi orë zvicerane, do të thonë orë zvicerane, do të thotë kërkon saksin. Mirë po, sot çfarë ndodh? Ne jemi në një fazë deindustrializimi. Sot se ke këtë gjë. Sot kemi një pjesë të popullsisë me mijëra që jetojnë me shitoret e tyre të vogla familjare. Këta nuk e kanë këtë presion. Jo, çuditem që rinj ditë aty pinë cigare, celular, se vuajnë. Ne të tjerë të vuajmë me ritme të mëdha. Sepse ne jetojmë në këtë fazë, ne jemi në pjesën tjetër. Më kujtua një gjë tjetër që përmendet brenda atij libri që unë thash se 4 javët, tregonin një të vërtetë që në Rusi, në kohën e Leninit, u vendos që javat ishte me 5 ditë. Dhe i ndan njerëzit me ngjyra, madje, me ngjyra të verdha, të kuqe, jeshile, dhe kjo zgjati gati 25 vjet. Që të ndaheshin për të futeshin në ritmin e kohës, në ritmin e industrisë. Por pati një problem me kishën atëherë, sepse nuk ishte zhdukur feja,
që nuk takojsh, nuk venin dot në këto festat fetare dhe prandaj u zhbë. Por 25 vjet Rusia ka qenë me 5 ditë të javës, vetëm për të kapur ritmin e industrisë, atë që ju sapo thatë. Patjetër. Dhe industria solli dhe atë që quhet kadenca. Kadenca që do të thotë automatizimi që vjen me tornot, vjen me këto makinat që quhen automatizim, jo se kanë automatizimin e kuptimit sotëm pavarësisë nga njeriu dhe jo të robotizimit, po kadenca është e tillë që një torno ka kaq mirë rrotullime në sekondë ose në minutë, nuk ka as më pak as më shumë. Dhe dihet që do prodhoj për kaq orë, kaq gjë. Ora fillon dhe bëhet matja e vlerës punës dhe e tërë organizimit të jetës ekonomike në shoqëri. Sigurisht që shoqëritë e vjetra nuk kanë qenë kështu. Në mesjet nuk ka ekzistuar ora. Ata orientoheshin me yjet, orientoheshin me dhe një pyetje të si e çuditshme ndoshta. A mund të jetojmë dot pa orë? Është e pamundur. Tashi në mesjet çfarë ka ndodhur? Në mesjet kanë qenë orët diellore. Pak më vonë ka filluar diellore, orat klepsidra e të tjera, po s'ka ekzistuar më përpara. Jo, ora mekanike jo. Jo. Vetëm ora diellore. Por jam shumë dakord, po e kanë luajtur të tjera instrumenta punë e orës. Për shembull, macit e stinëve, Equinoxit. Patjetër hyjet. Për shembull, në fshatrat, në zonën rurale të Evropës e kanë luajtur këmbanat e kishës. Dhe këmbanat e kishës, të cilat orientoheshin se njerëzit kishin orë. Po. Prandaj kanë vetur edhe sot kësaj dite bien këmbanat e ora. Ka studios shumë të mëdhenj, sociologë shumë të fuqishëm, të cilët trajtojnë rolin e këmbanave të kishës në organizimin e jetës sociale jashtëfetare që s'kishin vënin me fen. Dhe pikërisht për të krijuar kadencat që kur do ngrihemi, kur do ham drekën, kur do ham vaftin tjetër, kur do shkojmë në ar, kur do kthehemi etj me radhë. Kur do bëhet ceremonia e martesës, kur do bëhet një ceremoni zi etj me radhë. A mund të jetojmë pa orë? Mendja ime e vogël nuk e kap dot. A do jetë orë, a do jetë një... Shiko, ka një orë biologjike për shembull njeriu. Ka një orë biologjike. Orë biologjike është ora sëshora, fillon kur të merr uria, vjen ai moment që ti je mësuar që të hash. Do sqarosh, do flash. Patjetër, mund të ketë, nuk jam në gjendje dot të imagjinoj se si do jetë njeriu i cili do të ketë trurin e tij të ndihmuar dhe të pasuruar me instrumenta kalkuluese edhe të inteligjencës artificiale të llojeve të ndryshme. Këtë s'jam në gjendje ta them dot. Mirë, tu jap një pyetje më të lehtë me që të kam mik të. Faleminderit. Pse i urojmë të hënat? Është shumë interesante kjo. Kjo është shumë interesante. Faleminderit që na pyete. Zakonisht dita më e mirë e javës është zakonisht dita e pushimit dhe diel. Tash është bërë dhe shtuna. Tashti. Dekadet e fundit. Unë personalisht, ditën më të mirë, bile edhe në marketing, studimet e sotme thonë që dita më e keqe është hëna dhe e marta. Bile në marketing thuhet që mos dërgo reklama të hënën dhe të martën. Për çfarë arsye? Për arsyen se njeriu që ka qenë në një weekend ka harxhuar diçka, ka pasur pushim, ka vajtur dhe ka bler diçka, apo ku diun ka harxhuar për një qef, dhe të hënën fillon vrasja ndërgjegjës.
si e bëra unë këtë, po të vazhdoj kështu, do mbas shumë nga të ardhurat e mia, kam pushuar 2 ditë, tash 2 ditë vjen punë se pa punë nuk jetohet. Dita e hënë është ditë e urrejtshme në një farmase, për arsyen se fillojnë brejtjen e ndërgjegjës, se fillon puna mbas pushimit dhe mbi të gjitha, sepse njeriu ka një shkëputje tani nga kënaqësitë edhe dita e hënë e shkëput nga familja dhe nga një sociabilitet psikologjik që ai e do. Emil Durkheim, një nga sociologët që e kanë themeluar sociologjinë, ka një libër mbi vetvrasjen dhe ndër të tjera ai ka studiuar se kur vetvriten më shumë njerëzit. Një nga ato parametrat e tij është, ai bëri një analizë statistikore të një shekullit 19 në gjithë Evropën, vetvritën ditën e hënë. Pra, shumë e saktë kjo. Për sa më përket mua, unë të dielën dhe të shtunën nuk e shijoj dot shtunën dhe dielën. Pse? Sepse të dielën filloj mendoj për të hënën dhe ardhja e të hënës mua më prish dielën, ora e të hënës. E shtuna më prishet sepse e di që është dita e fundit e pushimit, do vije diela që mas dielës vjen e hëna. Dhe unë i gëzohem të dielës ditë e njëjtë, të mërkurën. Çudi. Të mërkurën, pse them erdhi mërkura, ja nesër është e njëjtja, E iku. të premten mas dite fillon e shtuna. Dhe qefi im së dielës është ditën e mërkurë. Por nuk do ta thosha këtë se ka të bëjë me shije personale, që për mua dita më e bukur dita e mërkurë, për këtë arsye, por në marketing thuhet filloi reklamat për pushime, për skit, për të blerë gjëra ditën e mërkurë. Pse pikërisht e hëna është në këto parametra që ne themi, edhe unë kështu mendoj. Por thash edhe një herë që është një pjesë e popullsisë që është e shkëruar nga ora. Unë po të them, i dashur Funi, unë vetëm të ta pranoja që nuk e di se si mund të jetë kjo jetë, por i shikoj me zili. I shikoj shpesh me zili. Ata që rinë, ata që nuk e vrasin mendjen shumë. Patjetër. Unë e quaj hakmarrja, me fal ta përdor të shprehje, është hakmarrja e varfrit në Perëndim. Unë një pjesë kohës time e kam kaluar në Europën perëndimore për arsye që si vjen jeta e njeriu të tërë me radhë, dhe çfarë shikoj? Njerëzit më të stresuar, më të shkatruar psikologjikisht, ata që vuajnë më shumë, ata që kanë probleme ekzistenciale më të mëdha, janë ata që janë sipërmarrës. Ata sigurisht kanë një pasuri, kanë të ardhura, kanë ca makina më të mira, kanë ca rroba që mund të jenë veshje, që mund të jenë me një simbolik më të ngritur. Ka një status në rroba, themi një. Por hakmarrja e atij që nuk është sipërmarrës është e jashtëzakonshme. Ai njeriu që merr atë rrogën e vet, merr atë stazhin. Se vret mendjen për më shumë. Edhe se vret mendjen për më shumë. Çfarë ka ai? Ai ka qetësinë e jashtëzakonshme. S'ka stresin, s'ka ankthin, s'ka atë konkurrencën e madhe, s'ka rivalitetin, s'ka përgjegjësinë për ata që duhet i mbaj me bukur, thënë, që duhet punojnë. Është një kontradikt e madhe. Edhe gjithmonë kjo më bën të them që nga një herë ka një drejtësi që po ta quaj shumë me gjuhën fetare, po s'është gjuha ime, ka një drejtësi të Zotit, unë do ta quaj ka një drejtësi në natyrën e amshuar, e cila disa pabarazi dhe padrejtësi sociale i ndreq. I ndreq qenia njerëzore. Ja, pra, ai mund të jetë pa të ardhur, ai mund mos ketë një karrierë të mirë, ai mund mos ketë një të ardhme të shkëlqyer, ai mund mos ketë një rendiment të madh për të arritur gjëra, por çka ka? Ai ka qetësi.
Mos ne që rendim duam të sfidojmë vdekjen, Patjetër është. Patjetër. duhet të dalim mbi vdekjen, prandaj e bëjmë. Prandaj dhe krijojmë, prandaj ecim. Që nga miku im, që nga po të themi Sokrati i risjell nga Platoni, dialogjet e Sokratit risjell nga Platoni në filozofinë antike greke, e kanë elaboruar këtë ide dhe pastaj 20 shekuj më vonë mori Freudi, mori psikanaliza, duke dhënë pikërisht të ide që ndjekja e kohës me ritëm të shpejtuar, me frenezi, në 3 kuptime do të sfidoj vdekjen. Tregon një frikë nga vdekja. Pse? E para nuk e lejon vetes të zhytet në një meditim për qënjen, po vrapon drejt qëllimit dhe në një farë mënyre e eksteriorizon, e nxjerr jashtë vëmendjes të gjë, dhe ka shumë njerëz të cilët jetojnë me këtë ritëm të shfrenuar që kur dalin në pension ose pushojnë, bien depresion. Pse bien depresion? Sepse në atë moment ata që kanë rënë në pushim në raport me botën e jashtme i kthehen vetes tyre. Dhe nuk e kanë mësuar këtë edukat për të zotruar veten pikërisht në raportin e njeriut me vdekjen. Raporti themelor i shpirtit njeriut është raporti me vdekjen. Kjo është e para. E dyta, sepse duke rendur dhe duke vrapuar drejt suksesit që dashur pa dashur të çon tek shfrytëzimi i minutit, i sekondit, i orës, ky presion i madh, këta njerëz çfarë kërkojnë të bëjnë? Kërkojnë të lënë atë që quhet posterior, të lënë produkte përpas vdekjes. Dhe këtu Sokrati këmbgulte fuqishëm dhe në një kuptim të tretë është ajo e demiurgut, njeriu që do ta shkëpusi veten nga pozicioni i tij i dobët, që ka një fund tek qenia që krijon. Pra, nga një qenie që mbaron, e destinuar të mbaroj, do ta kaloj këtë jetë që në fund mbaron me një ndjenjë krijimi. Është një kundërbalancim. Për sfidimin e vdekjes krijon vreshtin me rush, krijon një verë të re, një artist krijon një vepër arti, vepra arti. Edhe ai që është çoban lë pasharës së tij, dhe thotë që emri im do të rrojë tek niprit e mbesat e mia. Edhe ai që ka një zhvillim. Edhe lindja e fëmijës Sokrati e argumenton me këtë. Është mënyra bazike e njeriu të thjesht që nuk krijon dot vepër arti, që nuk krijon dot si Soloni kushtetuta të reja, çfarë do krijoj një njeri? Jam unë atje. Është pavdekësia ime atje. E çuditshme janë dhe hindut se si mendojnë ata për vdekjen dhe për kohën dhe për gjitha. Ata janë çudim me veten. Ata më kanë surprizuar se ata nuk e quajnë që ne humbasim, ikim nga kjo botë, ikim fizikisht, por ne shndrohemi dhe jemi në një cikël që vazhdimisht vjen rrotull dhe ne nuk zhdukemi kurrë. Dhe humbja e njeriu mendoj është çështje ajo që ne qajmë në perëndim dhe qajmë se na iku një i dashur, ata nuk e quajnë, nuk është një humbje e madhe sepse do të vinë në një traj tjetër, do të vinë në një formë tjetër. Unë bëj yoga edhe ata profesorët e jogave bëj dhe në linjë, është e mundur edhe nga Shqipëria sot me anë të një lidhje internet të futesh në mësim yoga apo mësime të tjera të kësaj natyre me mjeshtra hindu sot, dhe është një gjë që është mëkat të mos e shfrytëzosh në një farë mënyre dhe është pikërisht kjo. Ai nuk na thot për shembull në fund ose ajo mësuesja nuk thot mendoni sikur sot është dita juaj e fundit, jo. E thot në mënyrë tjetër. Pse? Se ka këtë filozofi. Mendoni sikur sot është dita ku ju do kaloni një jetë të re. Pikërisht. Këtë duhet ta kapim, po se kapin do të gjithë këtë dhe prandaj sigurisht në këtë zyrë që jemi ne bëjmë të meditime, imagjinoj. Dhe ndodh shpesh që ton meditimi them, jo për të gjithë është meditimi, ne do ta provojmë, në qoftë se arrim të gjejmë pak ndryshim në atë që ti mendon, do ta vazhdojmë. Nëse ashtu, nuk do ta vazhdojmë.
Dhe meditimi s'është për të gjithë. Është se si ti e pranon dhe si ti je. Patjetër. Kthehemi te ora përsëri. Mm. Si mund ta heqim ne këtë stresin e madh të orës? Ka ndonjë, sipas jush, ka ndonjë zgjidhje apo ne duhet të rendim ashtu siç kemi rendur sepse kjo na jep në fund na jep kënaqësi? Mendimi im i vogël është duke bërë një krahasim që të gjithë mund ta bëjnë, por mua më ka dhënë rastin që kur kaloj nga jeta në Francë, në jetën në Shqipëri, më stresuar në raport me orën është jeta në Shqipëri se jeta në Francë. Do të thënë, dhe kur flas në Shqipëri, flas në Tiranë. Nuk po them në Bathore, as në Kamës. Flasim në Unas. Në Unas, që është një jetë e shfrenuar, një stres i jashtëzakonshëm. Dhe pyetja ime ka qenë gjithkohon se pse është kështu? Pse unë në Paris ndjehemi qetë dhe në Shqipëri, në vendin tim, ndjehem kaq i stresuar? Për çfarë arsye? Në këtë raport që thonë në raport në orën. Dhe kam bërë këtë reflektim për veten time që mbase edhe po e ndaj me audiencën tonë dhe ndajmë bashkë. Sepse unë qëndroj mendimit që në tranzicionin shqiptar jam bërë shumë reforma në këto 30-35 vjet. Reforma që mund të jenë konsideruara si të drejtat, pa drejtat, të mirat, suksesshme, pa suksesshme, nuk po i hym kësaj ane. Po i hym vetëm një hane, që kur bëhen disa reforma, ajo që na ka munguar ne, është mendojmë sa këto reforma përputhen me qenien njerëzore. Këtë se ka pyetur asnjëri. Nuk i ka vënë pikë pyetjen. Këto reforma ekonomike, politike, juridike, të rëmeradh, a janë në raport harmonik me antropologjinë e qenies njerëzore dhe me antropologjinë e shqiptarit? Dhe kjo pyetje është bërë, çfarë do vi këtu më konkretisht? Po të shikoj në Francë, sigurisht, apo dhe në vendet tjera të perëndimit, po marr Francën se e njoh pak a shumë se çfarë ndodh, por është e njëjtë edhe në pjesë tjera të Evropës, pak a shumë perëndimore, që ka një gjë, konkurenca është e madhe, rivaliteti është i madh. Por ka një gjë, çdo individ bazën e jetesës tij ka të siguruar. Pra nuk ndodhet në çdo çast në presionin e suksesit, sepse në qoftë se nuk ka sukses, dhe në qoftë se nuk nxjerr para, dhe në qoftë se nuk ka të ardhura, rrezikon që jo vetëm ta humbi atë mirëqenie, po të humbasi dhe bazën më minimale të jetesës. Çfarë do të thotë? Do të thotë, në qoftë se ka një smundje, mund mos kurohet dot si duhet. Pse? Po kërkojnë para. Kërkojnë shpenzime. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them që një qytetar evropian, sado i varfër të jetë, ka të drejtë të shkojë në të njëjtën muze, ta zëm në Londër, njësoj si një i pasur, shohin të njëjtin muze. Kanë të drejtë të shtisin në të njëjta parqe mbretërore në Francë. Kanë të drejtë të marrin të njëjtin tramvaj ku diun në Oslo. Çfarë duhet të them? Duhet të them që shoqëria jonë disa gjëra themelore nuk ka arritur dot t'i siguroj pavarësisht statusit social që je. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe për mua njeriu fillon të stresohet, e heq pak stresin, presionin e orës në momentin kur disa gjëra ai ka të siguruar. Kjo është Evropa për mua, ky është dallimi. Pse shikoj unë një europian të qetë në fytyrë dhe një shqiptar, një mikun tim, një shokun tim, një bashkëkombësin tim, i cili që në vështrim ta jep atë që ka një ankth. Kjo është kryesorja. E parë. E dyta, për mua ka një arsye tjetër, sepse disa gjëra në vendet e zhvilluara europiane janë të përcaktuara. Dhe individi është i sigurt që po që se i kanë thënë në datën filan mbas 3 muajsh, në ora 7,
do vish atje se do bëhet seanca jote e gjyqit, ai e shënon në kalendar dhe e di se vetëm po të ketë në i tërmet të fort, lartë qoftë, apo në i katastrofë, që atë ditë, mbas 3 muajsh, në ora 7, në qoftë se shkon atje, gjyqi nuk zhvillohet. Jo, gjyqi do bëhet atje. Mua më ka qelluar këtu, kam pasur në një gjyq, kam shkuar te gjyqi, duke kaluar trafikun me makine tërë me radhë, kur jam vajtur atje, gjyqtari më ka thënë, ajo sekretarja e gjyqit më ka thënë, gjyqtari është me grip. Një minutë të ne. Qofse ka shme grip, njerëz je me grip, adresën e ke, telefonin e ke, njofto, mos vi. Që do të thotë, ne kemi shumë të vështirë të jemi të sigurt për kohën. Unë kam të merr me ata pedagog, të cilët sekondën e fundit thonë studentëve unë nuk jam. Po mirë, njerëz jemi edhe mos jesh. Lemro. Merr një kontakt, krijoj një grup WhatsApp-i, krijoj një grup emaili, ku ti unë bëj një lajmërim. Dhe vjen studenti dhe thotë, kemi mësim sot, tash ai niset nga Kamza, apo niset nga Dajti, apo niset nga kombinati, apo niset nga Alidemi, apo niset nga ku diun, edhe thot, po shkoj, thot, a do bëjmë ose do bëjmë, se di. Profesor, dakor, me ju jam. Unë shikoj që ka shumë njerëz, ndoshta do ta mbyllim me këtë pyetje, të cilët nuk munden dot të llogarisin kohë. Nuk mund të llogarisin dot largësi. Nuk mund të llogarisin dot asgjë. Dhe edhe kur të vinë në takim, sikur s'ka ndodhur e erdhen çik me vonesën, mund të ketë kaluar çere kohë 20 minuta. Dhe i thua, mor qerata, unë të dash jetën time. Të unë të të pres ty pse. A mos bëjt e ti kështu, të gjithmonë kështu ti me nervat, gjithmonë kështu. Pikërisht është kjo punë e kohës, sepse unë kam llogaritur orën të vete në këtë orë të vete këtu, dhe tani e kam gjetur. I them, do të rim bashkë vetëm 10 minuta. Shiko orën, po pse kështu e kam unë punën. Po prap tre refleksione të shpejta do bëj. Refleksioni i parë është ajo që e kanë studiuar antropologët e shkollës Palo Altos në Kaliforni, të cilët flasin për 2 mënyra të kuptimit të kohës, të orës, të segmentimit. Një është ajo e perëndimit, që orën e shtrin në mënyrë lineare. Dhe pjesa tjetër është një konceptim një çik më lindor, pas një konotacion negativ, quhet mbivendosja e orëve. Që do thotë, ka njerëz, sikurse si thua, që në të njëjtën orë vendosin 2-3 takime. Edhe nuk e segmentojnë atë. E dyta, ka njerëz që kërkojnë ta ngjeshin kaq shumë kohën e tyre me takime, saqë ajo u del nga dora. Po mos harroj, ka dhe një të tretë, që ka të bëj me respektin që ke për tjetrin. Që do të thotë dhe me kohën e tjetrit, do të thonë thua se pretaj. Është një lloj inkoshiencë, inferiorizimit tjetrit. Unë personalisht kam dëshirë, unë kam kënaqësinë e kundërt. Mua kur lëj takim me një mik, një shok, një shoqe, një mikesha, një kushërir, një kushëri, kam qejf të më vonohet një çik. Pse? Për mua është koha më e bukur. Pse? Sepse them, kam 10 minuta, 15 minuta do ta pres, kam mundësi të ri, të mendoj, të qetësohem, e di që do vi. Mirë po, problemi është që kur ai tjetri vonohet dhe ti ndjen se ai nuk respekton kohën tënde, vjen aty që themi. Është respekti. Respekt. Profesor, unë të falenderoj shumë që të kisha këtu sot. Na kënaqe, të paçim nga hera. Të falenderoj shumë. Jemi mirëpritur sa herë të kesh dëshirë. Sa herë të duash, ishte një bisedë që më kënaqi mua duke shkëmbyer të dy bashkë, si një bisedë miq që kemi aq të pakta për çështje të tilla, edhe metafizike dhe kulturore, prandaj të falenderoj shumë. Unë edhe ata që na shikojnë, ju falenderojmë dhe urojmë jetë të gjatë. Faleminderit. Mirupafshim në podcaste të tjera.